Shqiptarët sërish të diskriminuar në ndarjen e vaucereve nga Agjencia e Rinisë dhe Sportit. Kryetari i klubit të Dritës së Bukovinës, Safet Miftari, në emisionin e mbrëmshëm Sportmania që transmetohet në televizionin Shenja, ka treguar me fakte se si është zvogluar shuma e vaucerit për Dritën e Bukovinës nga viti i kaluar, dhe në të njëjtën kohë është rritur për Teteksin, Osogovën e disa klube tjera që kanë rezultate më të dobëta se skuadra e tij. Kemi Dritën e Bukovinës me 1 milion e gjysmë denar dhe po në të njëjtin vit e kemi Dritën e Bukovinës me 950.000. Më jep kamera njërën. Që do me thonë këtu shifet kjartë dhe është dëshmi shumë e fort që si klub jemi diskriminuar. Teteks Llabuni ishte 2011 që kanë mëndu 1 milion e 200 mijë, dhe me thonë, ja kanë nërit më të e për se sa që i ka pasi Llabuni ishte. Dyfishe, kanë dyfishu. I pak kënaqur me ndarjen e vaucereve nga Agjencia e Rinisë dhe Sportit është edhe karateisti i njohur nga Gostivari Berat Jakupi, i cili tashmë drejton një klub të tij të quajtur Asiart. Mysafir në Sportmania përmes një lidhje direkte Berat Jakupi thot që transparenca e Agjencisë së Rinisë dhe Sportit është zero, pasi të njëjtit nuk e kanë qartësuar pse janë vlerësuar klubet ose federatat në atë lloj mënyre dhe në bazë të cilave kritere janë ndarë vaucheret. Agjencioni edhe federatat nuk janë transparente që ne si sportista apo si klubet të dim se si realisht janë ranguar ato. Transparenca mund të em lirisht që është zero. Dhe me thonë, dikush ka 300.000, dikush ka 70.000 denar, rezultati është i njëjtë. Pse kjo është vlerësuar me 300.000, pse kjo është vlerësuar me 70.000? Dhe me thonë, ne si sportista apo si klube sportive kërkojmë që nga njerëzit kompetent të tregojnë pse kjo ka ndodhur? Në mesin e tëftuarve në emisionin Sportmania ishte edhe ish handbollisti dhe trajneri i klubit të femrave të handbollit Çair Basri Latifi. Ky fundi gjithashtu ishte njëri nga ata që reaguan ndaj ndarjes së vaucereve nga Agjencia e Rinisë dhe Sportit, duke thënë se këta të fundit nuk po i konsiderojnë si çështje serioze. Latifi kërkon që të përballen në një takim me drejtuesit e RS-s për të sqaruar problemin e vaucereve. Po luajn pak ping-pong me neve. Federata po thot, ne kemi dorëzuar agjencionit, agjencioni ka vendosur për shumën, agjencioni po e fuk topin të federata dhe po thot, ne kemi vendosur në bas të pjesëtorit. Problemi me ndarjen e vouchereve nuk është vetëm këtë vit, pasi i njëjti problem ishte edhe vitin e kaluar me shumë pakënaqësi nga shumë klube të ndryshme.